fondi malor i skraparit na mirëpret mes shkëmbinjsh të rëpirt. Kodrinash të vargëta. Zgavrime shpellore. Të panjohurash frympezullta. Pelegrinazhi ynë zëfill në udhë të çakullta, lartësish qiell pushtuese. Gria shkëmbore përfton trajta të papritura, aty maj kaltërsish horizont për humbura. Natyra rishfaqet krah lëshuar në shpalosin e saj pranverore, pas një dimri të gjatë mbështjell në të dëbort. Lulet në gjysh shpërthyese thyen blerimin e një ngjyrt. Gumëzhima e paprehe e gjinkallave të përshkon gazëllim plot. Çatit ngjyrë guri të shtëpizave të fshatit Selan jetësojnë peizazhin malor. Skena baritore përkundin ëmbëlsisht drejt peshimit shpirtëror. Dhënt rrahin për një hop të shuajn etjen në ujin e thellësi malit. Vazhdojmë udhëtimin tonë drejt fshatit Stror. Një pushim i shkurtër në fshatin Këmb Kodrinor, përpara se të vijojmë kërkimin e botërisë së panjohurës. Ambienti fshatarorë në shkëput për një grim nga ashpërsia e plot mistert e pejzajit thyre e malorë. Largojemi nga qetësia e fshatit për të vijuar udhëtimin tonë për mes lartësish. Një urë e moçme mes kodrinash. Duket si një prelud i një simfonie që ndoshta fantazia ende nuk arrin ta rrok. Tani më natyra e skraparit fillon të zbuloj pamjen mbreslënëse, fshehur në thyre terrenin e saj malor. Shpella e Pirogoshit. Hyrje drejt së panjohurës mes shkëmbinjsh mbi kundrues. Shpella e hatashme sa kaq zë të shpalos botën e saj të mistershme. Stalaktite, stalakmite dhe kolonat të mineralta. Format të gurta lëshohen frikshëm të poshtë dhe duket diç të fshehin në zgavra të terta prapaskenore. Këmbët pengohen në përngjitje të gurta që duket të kërkojnë piktakimin,
me dhëmbëzimet tavanore. Kureshtja shtyn mëtej drejt labirintit të formim 100 vjeçarve. Pikëlimet gjurmë lënse të ujit malor nuk reshtin së përftuar i shëmbëllëtyra të gjithë traqme në durimin e tyre shekullorë. Për zgjatit e gurta gjurohen her-her në të gëlqert dhe her-her në të kuqëremt, duke gurëzuar koloritin e tyre mineralor. E aty në strehëzat frikëndilëse të erësirës shpelore, marrin fluturimin lakuriqet e natës, banorët e përjetëshëm të territ, a thua se qenit të paftuara kanë shkelur në mbretërinë e tyre të paprekshme, e kërkojnë të rëmbejnë skeptrin e tyre mbretëror. Nuk kërkojmë të shkojmë drejt shëmbëllëtyrave të nduese të së përjetëshmes. Erësira thyet nga një dritës e përkorë dhe përtuese, e na shtyn të rikthehemi në botën diellore. Praria pasditore rishfaqet në përqarkimin kodrinor dritë plot, çliruese jetëdhënëse. Një ditë e gjatë përjetimisht tani më po shkon drejt prehjes. Dhe nuk kërkojmë më tepër, veç të pushojmë e të gatitemi për një ditë të re eksplorimi mes të papriturave të skraparit. Djeli sa kaq ka shkrepur aty në të dalë të Çorovodës. Pamja mëngjesore o sumit mes shkëmbinjsh, vazht e një ëndre të bukur të një natë të paqët. Kanionet madhështore të skraparit shpalosen gjerë në iluzion e të tërheqin në pashmangësi dhe të zbulimit të të papriturve përftuar për gjatë shumë shekush. Nuk mjafton veç të kundrosh, nuk mjafton veç të shijosh, gjithçka duhet përjetuar. Rrjedha e lëngët nafton në gjarpërimet e saj kilometrike. Qielli, shkëmbi dhe uji, dyzime magjepsëse, vegime të së njëjtës mrekulli. Njerëzit bëjnë banjë kredhur në pejzazhin shkëmbor të kanioneve. Personazhe të gjalla tablosh të fillim shekullit të lëm pas. Ecim në kundërrym. Ndjekim mbi rrjedhën. Dora natyrë nuk sot së krijuari format të pafund me shkëmbore, teksa vështron trajtat e krijuara nga gëryret gëlqirore, skalitje skulpturore, shëmbëllëtyra mitologjike, qenie të mbinatyrshme, krijesa te imaginare, fantazime të tjetër botshme, të pushtojnë të tërin. Lumi ujpakët i periudhës së nxehtë, her-her duket të humbas durimin e të harbohet si në stinën dimërore. Lëngu buz shkëmbor merë ngjyrën e murgët të kupës qellore në thellësinë humnerore të nën ujit. Reflekset diellore të rrjedhës së lëngët
projektohen mrekullishëm në muret e gurta e duket të lundrojnë në një botë të pakapshme. Pemë të moçme shekullore rivalizojnë me shkëmbin të madhështor drejt rrokjes së lartësive. Rrugëtimi tonë mëngjesor në universin e kanjoneve të skraparit, kilometra e kilometra tutje botës njerëzore, tani më i erdhi fundi. Disa orë eksplorimi mes shkëmbinj ujor, në rikthejnë të imbushur me sensacionet të panjohura, të patjetërsueshme, të papërsëritshme. Njerëzit vijojnë të bëjnë banjë aty pranë qytetit të Çorovodës, natyrshëm, thuajse indiferent ndaj mrekullive të natyrës, a thua se kërkojnë veç diellin dhe ujin e stinës së nxehtë. Asgjë nuk mund të na shkëpus nga zbulimi i mëtejshëm i mrekullisë e kanjoneve të Osumit. Djeli tani më vion ritualin e ti të përdiqëm bas ditorë, tek sa përgatitet për përskuqen buzë mbëmësore. Grupi gjirimit kërkon të fiksoj qastet e parikthyeshme në buzë bregorët e gëminta. Vështrimi gremiset atje poshtë në gjarpërimin kufindarës të shkëmbinve qelorë. Dhe realiteti ka përcent saqet e së rokshmes, flatron maj shkrepash, shkon për te i fantazisë.